Në Himar ka nisur zyrtarisht fushata elektorale për zgjedhjet e 4 gushtit. Fushata zgjedhore do të zgjas deri mesnatën e datës 3 gusht, ndërsa e shtuna do të jetë heshtje zgjedhore, ndërsa e diela do të çojë himariotët në kutitë e votimit. Kjo do të jetë fleta e votimit e miratuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ndërsa qytetarët pritet të votojnë nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 19 të së dielës. Rezultatet pritet të shpallen pas mesnatës së të dielës, ku dhe do të mësohet kryetari i ri i bashkisë së Himarës. Në garë janë Vangjel Tavo nga Partia Socialiste, i cili në fletën e votimit mban numrin 1, dhe Petro Gjikuria nga Koalicioni Bashk Fitojmë, i cili mban numrin 2. Zgjedhjet në Himar vinë pasi gjykata e apelit ka dënuar përfundimisht me vendimin e formës së prerë ish kryebashkiakun Fredi Beleri, të cilit ju hoq mandatin nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në zgjedhjet e 14 majit, Fredi Beleri, edhe pse ishte arrestuar 2 ditë më parë, arriti të fitonte 3.840 vota, përkundrejt Jorgo Gorës së Partisë Socialiste, i cili mori 3.821 vota. Arrestimi 2 ditë para zgjedhjeve i Fredi Beleri çon një përplasje të ashpër mes Athinës zyrtare dhe Tiranës zyrtare, ndërkohë që Fredi Beleri u zgjodh si eurodeputet në nën siglën e Partisë Demokracia e Re të Kyriakos Mitsotakis.